Kurse dhe e shif një vetë situata është e ngarkuar me shumë të sëmur, jo vetëm të Tiranës, por nga gjithë Shqipëria, i kalon kapacitetet e shërbimit tonë, shtohet me ngarkesë të madhe për personelin, çka bën që edhe rreziku i gabimeve mjekësore të shtohet. Në këto kushte, gjithë stafi i shërbimit të urgjencës ka shkruar një tip peticioni për drejtorin e urgjencës, por që akoma nuk është dorëzuar në drejtori dhe nuk është bërë akoma zyrtare, me kërkesa tona për të rregulluar gjendjen. Është një problem që ka ekzistuar, por që është theluar së tepërmi këto ditët e fundit, duke bërë pothuaj të pamundur vazhdimsinë e punës nga ana jonë. Por janë probleme që ne kërkojmë të zgjidhim këtu nëpër me njëtë njëri tjetrit, me forca tona të brendshme. Gjithashtu duhet sensibilizuar ndoshta dhe opinioni publik për ta shfrytëzuar shërbimin e urgjencës për probleme të urgjencës, jo për ta shfrytëzuar edhe shërbimin e urgjencës për probleme që nuk kanë lidhje me urgjencës, probleme që mund të zgjidhë shumë mirë shërbimi parësor apo spitalet rajonale. Absolutisht, jo, nësë kemi dhënë dorëheqjen në 97-ën. Pra kjo është një kërkesë tona për të rregulluar problemet nëpërmjet drejtorisë. Dhe kjo kërkesë për ne i drejtohet drejtorisë. Është puna drejtorisë më tej që do zgjidhi hallë problemet duke përforcuar të gjitha hallgat e sistemit. Por shpeshherë zgjidhja e këtyre problemeve dalin jashtë mundësive dhe kapaciteteve tona. Po natyrisht shërbimi është njësoj siç ka qenë edhe më parë, siç e shihni ne të gjithë jemi në punë, të gjithë duke marrë por ngarkesa punës është tejet e madhe. 24 orë pa ndërprerje.